Përshëndetje për këtë përshëndetje dhe mirë se erdhët në vini e rrodhë, si në këtu prapë me Dardin. Edhe sot përsëri me një video tjetër, dhe më thonë me një video Forza. Qështë dhe ju kom premtu, kemi lujtë Forza, por që problemi është se Forza jemi të lujtë në monitor, nuk jemi të lujtë në televizor. Kështë që dhe më spion rajt, për herë të parë, dhe më thonë që kom dosh një të rëgu juve, paka shumë që shdo këtë, edhe me ku morë kirin e Hamerit, nëse mujmë të ashtim e këthy. Edhe njëherë po vjen shumë keq që nështë s'kenjum apo aftyrën këtë video. Po dhe më thonë sot me Hamera du më mënu me shku në për bjeshk. Sa një tjetër është non stop ku e vëzi dorë me një dorë, dhe më thonë kirin, bashkë që i thojnë ata typi shqiptarë, edhe me një dorë, me që dorë që jam të e majtë telefonin, diri sa të bëjt diçka, të bëjnë e zgjidhja në e sen. Kështu që këtë sen o këmbo veç për juve, shpresoj që i kam i pëlqy. Ky Hammer absolut i kish nuk është i rregulluar. Do të thonë po do me ditë sa ka fuqi Hammeri me unë gjitë në përbjesh me pedalja dhe me krejt me minjash se tingat nuk i kom drejsh. O, ka njerë për habitna, do me thonë që jem të këshyre edhe këto. Dy Hamera i kemi, kemi një Hammer 2006 nuk e të heni Alfa. Edhe më do këtë që kjo është Hammer i tjetër që nuk është Alfa. Së dija së qa puna tina. Që ta është të dhe me hi pak mrena. Normal që kjo i bjen që volonin e kom. Që tu që i bjen o, pi bjen, a të shkojmë qështu, a pi bjen qështu më shku njerë, më rëziku. A dole. Pi bjen që jëmë kishe direkt mrena në kjerë. O, ish pak. Ka përten mund gjitha. Në alë. Unë në letë shuen. Apo ka u fuqi. Nuk jëmë të ndrejshë në kjerët. Se ku ndrejshë të kjerë atëherë shajzen. A du më këshur. A da që këne i problem është. Oh, fuck. Në, hajde që këne i shuala. Hajde, Hami, hajde! Mohamed, më së më bloka! Ka. Shri? Dhe, të shmi asurë, është në skemë, është në këtë, të ashtë në këtë kjerën krejtë, kështo? Hajde, ka dalë dojë, ka dalë dardë në gjithë. Këtë sa në kemë bo ekstra që shtu lojen, dhe më thonë, me përvu, sepse këtë me di kënë kjerën, po qa me po, herën tjetër kësë me të përvujmë, kur të me të kjerri me provu me shtin parën dyten apo di me nëzirë kjerrin për loqë me sinit të e këtur. Ate qesim dyten, qitim dyten edhe pak e qesim edhe në asfalt si hane. Nërve shqyëm shtu ku jem. Në shpak, me shtin parën. Ka njerë po kryton munis hami. Po poni shumë bukur. Si dija ka dikun bjesh ma të rëzikshme. Hadë shumë të posht pak. Ti mre në kirit pak. Që kjo është ma interesantja. O, kjo është ma interesantja. Se i bjen direkt si kur me konë të e vëzit njët reale. Po që, po që keme bo dhe na. Orë se qishtu. Ku përshini, ishpak. Eca, të shumë, ka jem të shku. Që tu kismet du me umunu me bo një televizor. Me vjerë që të që edhe me këqyrë me bo 4K. Në shkrim këta dole. Më sungut Hammer. Hajde, popa. Të pare në është. A him një në rrugë, nuk i di javën me hi këtu. Që është shqinit të e po. Kur të është në qëto raste kjerri edhe dridhet shumë. A zhumë. Shala së përna vjen vozja, trenja, që është duni të uni. Bashkë shumë mirë që i kemi gjeshë të rrugë, se shumë rrugë interesant.
edhe po dukem pak më ndryshe se sa rrugë tjera. Po që thashtë e kemi një sen, basi e vëzitem me qëto 5 minuta, po shkrim për muem një hamer tjetër. Hamerin tjetër me mor. Bojmë ndryshimin e kjere që të shkojmë të hehe, a, b, c, c, d, d, e, f, g, g, h. Heje, kene dhe, me në një pëqë, rësë, shësët, e, se përziva alfabetin. Që kjo është hameri tjetër që kam uzit. Ta shë shojmë bashkë. Që to më sarëm jo kalzu, që to mund është pi përdor. O, shë qëfar, hameri. Po më vjen ka njerë me thonë, si me koni gjepi gjenazëve. Qëtë pi përmasit. Tash dojmë një dhe mrena me po që shduket. Me që të pullën qëtu që e. Oh, a po që shdridhi, shumë i mirë të koka. Po mdoket që kjo hamer është i ndreshur. Spëdi. A po mdoket që është i ndreshur, se e kom ble atje në auction house, a që shtiren ato. Shkojmë pak ma mrena. Doket si ku që jem të e vëzit kjerin. Ka dole shtu që Baren Drift hala nuk e mësu me bo sëpse settingat e loje si kom shumë kesh nuk pëdimi ndresh se normal drift kisha dit me bo po shirë i lojes hajtë ka përve nuk është i ndreshin doke me dy të ndosë të sa shumë shkoj bravo. Oooo, si ku mra nuk faqilës mirë. Më sarroni qati, qati më sunën stop të thonë. Jem të gra me një dorë. Oooo, më dokë që pat. Më dokë që më bloku loja që tashti. E shpa. E këferë që të pak. Bravo. E shpa. Ka dalë dalë, më sugur. E qesim hame e një ashtë pak. Sa arë që të bënë qërë? Dalë vish pak. A për një një kjerën që rëvan? Qështu? E ko nuk i gomra nuk faqilës të amon. Qërë tash kërë ishtë? Parën tash të bënë, për në dyten. Pëshe nuk bënë. Që kjo, pedalja për një ndru shpejtësit. Pedala, që shdo një tonë, që gjesht të netë, shumica për juve e dini, për mas volonit, kjo këto. Po që në Eurotrack i thashtë dhe ma herët e përdori për... Uku... Për tregus. Shumë shpejt o ka shkon për e diqysh? No, no, no. Më lëdhen kjerët, se... Ne e kjem normal që të onë me shku të poshte, a këtu është ona tjetër, pra ta dhe pak... Pak palidhje. Shumica për juve këni me thonë pëse dardi ke lujt first persona, që që vjen kjo. Normal që shtu du të me lujt se për ata është doloni. Nuk është doloni për me vuzi që shtu. Qesim të katërten. Gjashtën, hajtë së katër. Au, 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 au. Për që ta që bjo thonë doloni me kom pak palidhje. E kujdes të shtuar. Me havera, me havera. Stashtim të vozit qëto normal që është vozit të na. Që tashti kë e hub kontrolën kjeri. Ta. Nuk e di pse. Për desa del dikur që mi të regon se ti nga taman që shduhet. Do këhini drift pa. Në këtyn të rejten pa kështë është. Shumë interesant është. Na duhet ka daldale që tu. Shtin të parën. O, që kjo apëshen? Ka daldale që tu që. O, së mungut shumë. Në lu. S'ma pa qka qil gruja derin. Grup se s'ma ke qil derin.
Sa është kalzoj sa t'hi mrena. Kjo është edhe venje ku e loha mirin. Që është Qoti, edhe ju kërë që e keni këshyrë, shpesej që ka pëlqy kjo video, më sarën me boka një like edhe të regoni me cilin kjerë dojmë shku, me vëzit herën tjetër, edhe që besoj që herën tjetër kemi me vëzit me dy turte dhe ka me konë shumë interesant. Kështu që deshta mi ju të regu paka shumë për para që shdoke. Falem dhjetë shumë edhe njerë, shifëm e kismet me video në rrallë, su deja të herë, peace out. Më sarën me bo like, tuk tuk.